Pavarësisht konsiderimit si një qytet I ndotur, ambientalisti Ahmet Mehmeti bën me dije se Elbasani ka bërë hapa të rëndësishëm në përmirësimin e situatës. Zoti Mehmeti pohon për televizionin SKAMPA se të gjithë iniciativat e ndërmarra nga institucionet, ata që e duan natyrën por edhe vetë ambientalistët, kanë bërë që Elbasani të bëjë një rrugë të mirë drejt përmirësimit të situatës. Duke qenë që ti je një ambientalist edhe një njeri që e do shumë natyrën, realisht sa ka ndryshuar Elbasani, është më I pastër në krahasim me vitet më parë? Po, absolutisht, Elbasani është shumë I pastër se vitet më parë dhe për ditë nga viti në vit vjen duke u pastruar. Shembujt e fundit janë këtë vit për shembull ka qenë një nga vitet më të pastërta në qytetin e Elbasanit, qoftë për ajrin, qoftë edhe mjediset e tjera, domethënë të qytetit, me disi urban. Pra Shqipëria ka ndryshuar e po ndryshon dhe në këtë mes bashkia si pushtet vendor dhe rinia si forcë gjallë në vizës e bukur, e perspektivës e të ardhmes, është një gjë e mrekullueshme kur shikon të së bashku për një mjedis të kulturuar, të zhvilluar si pas parime dhe të zhvillimit të këndrushëm dhe që I shërben shëndetit, ekonomisë dhe të ardhmes e të vendit. Sa e rëndësishëm është që të rinë të nisin edukimin për një ambient sa më të pastër që në këtë moshë? Po, është shumë e rëndësishme që të rinë të edukohen që në vegjëli për sjellën ndaj mjedisit, për një mjedis të pastër, të gjelbër dhe për një mjedis të kulturuar. Absolutisht, ne duhet marrim shembull edhe të vendeve të bashkimit evropian. Çekia për shembull e fillon edukimin mjedisit që në kopësht dhe aty nuk ka njerëz të thjesht edukator të thjesht, por deri doktor të shkencave. Pra fillon edukimi mjedisor që në kopësht dhe prej këtej në shkollat ciklit të ndryshëm e deri në universitet. Edukimi mjedisor është sa është gjithë jeta. Të gjithë japin kontribut që nga të vegjlit e deri ke më të moshuarit. Ndotja e ajrit në qytetin e Elbasanit është një shqetësim I përhershëm I banorëve të këtij qyteti, por në mënyrë të veçantë. I atyre që jetojnë pranë një zonës industriale të kombinatit metalurgjik.